Shqipëria ka nisur hetimet për të verifikuar dyshimet se aplikacioni Plinko është pjesë e një skeme për të mashtruar qytetarët me qëllim përfitimin e shumave të mëdha monetare. Pjesë e hetimeve janë edhe persona që reklamojnë atë. Unë ka fituar 5.000 euro brënda 5 herësh në javë. Kjo video reklamuese e lojës mashtruese Plinko, por edhe shumë të tjera të publikuara në rrjetet sociale, po verifikohen nga policia e shtetit pas dyshimeve se janë pjesë një skeme të madhe mashtrimi online. Përmes tyre reklamohet se ky aplikacion të jep mundësinë e përfitimit të shumave të konsiderueshme parash, por dyshimet e ngritura se në këtë mënyrë po zhvaten para, detyrojnë policinë që të dalë me një apel për qytetarët që të mos bien prej mashtrimit. Hetimet e nisura përfshijnë dhe personat që reklamojnë këtë aplikacion, i cili sipas ekspertëve shërben tërësisht si një karrem për të marrë paratë atyre që bën pjesë lojës. Nga verifikimet, aplikacioni Plinko është një lojë e cila mund të aksesohet lehtësisht në internet dhe për të bërë pjesë e saj kërkohen të dhëna personale të individit, por edhe të llogarive bankare. Burime pranë policisë së shtetit i thënë televizionit Klan se deri tani nuk ka kallëzime të depozituara nga qytetarët që mund kenë rënë prej mashtrimit. Gruposhat 9-18 vjeç janë më së shumti përdorues të këtij aplikacioni, ndaj dhe apeli i policisë së shtetit ka qenë drejtuar prindërve të tyre për të mos u dhënë akses në të dhënat e llogarive bankare. Të njëjtat metoda që dyshohet se përdoren për zhvatje parash janë reklamuar në internet edhe për aplikacione të tjera, për cilat gjithashtu ka një hetim nga policia.